Ne përgjithsisht të prindërve jemi shumë mirë me njëri tjetrin, të paktën çunat e stafit mua më duan shumë të prindërve se iki dhe nuk më shohin për 2 ditë dhe janë 2 ditët e tyre më të lumtura. E prandaj edhe në sfond më lasojnë duke vendosur këngët që unë kam qef. Ja kjo është pjesa ime preferuar. Kjo nuk është tamam për këtë periudhë, se është ky momenti i Shën Valentini, i festave dashurisë, edhe unë zgjedh them I'm not in love, po nuk janë me zor këto muhabete tani çfarë të bëjmë? Unë e kam të shkuar në ballë që s'jam shumë tip romantike tani. Do të nisim FunDay edhe për ditën e sotme mirë se keni ardhur. Apo shikoj veten aty sa pëlqej të fundi, janë të ftuar shumë madje. Hajde bëjmë një parakalim se sot e kemi më së të merituar. Dëgjoj, është Shën Valentini, do i bësh dhuratë të dashurës? Sigurisht që po, edhe ti tjetri, akoma më mirë. Unë ja kam bërë dhuratë vetes këtë, e kam marrë, ata them që e kam marrë me 70% ulje, apo s'duhet ta them? Gjitha i keni me 70% ulje te Casa Italia, ndryshe e quajmë edhe mega outlet, tani më shkoni dhe më 14 shkurt aty, i lani gjithë sapet, bënë gjithë dhuratat e mundshme sepse kishte më vërtet ekstrem ulje. Le që këtë fundin e kam kërkuar pafund njerë, po nuk gjeja kur masën time, se përgjithë se janë shumë në modë këto me këtë fryrje interesante. Shumë mos harroni. Pra parakalim, sa bukur. Kemi edhe këto dita që sot gjithë ditës në korridor bëja kështu sikur jam DJ-lloj dhe këndoja këngën e Gilit. Tek Platinum dhe Kokonuda i keni nëse jeni të interesuar, se përgjithsisht mua në Instagram pastaj më shkruajnë ku i ke marrë Fatma këto, se dua dhe unë një si kjo e të tjerë. Sot kemi like Shqip Top 10, mos harroni, në FunDay do të lidhim në pjesën e 10 këngët më të mira, kemi kalkuluar, i kemi grumbulluar, i kemi mbledhur gjithë votat tuaja në intervertikal/Top 10 e më vonë do të shohim kush janë 10 këngët më të mira dhe kush është kënga që ka triumfuar si më e suksesshmja dhe më e dëgjuara kësaj jave. Mos harroni, ndryshe ne takojmë edhe të dielën në 10 mëngjesit në In Radio 105.7, do dëgjojmë kështu njëri tjetrin, domethënë ju do të dëgjoni mua, jo njëri tjetrin, teksa dëgjojmë 10 këngët më të mira shqiptare nga vendi 10 tek vendi i parë. Kemi shumë gjëra të bukura për të zbuluar në ditën e sotme, po do ta them, pas pak nisim me Pink So What fillon FunDay. E di si mu duk fillimi kësaj këngës, paka shumë si... Më duk si ajo e Masarit, Real Love, nuk e di pse. Se mos të shkruaj ndani që e ka kopjuar dhe Weekend, se ja mori dorën, kopjo Flor Majesin, e kopjo Masarin, gjithë të muhabete. Unë harrova ta them mënyrën FunDay, po sot kemi një top 5 shumë interesante, shumë të këndshëm, ku do flasim për personazhe që sot janë shumë të famshëm, që janë më të klikuarit, më të pëlqyerit, për cilët shkruhet non-stop nëpër portale dhe në media, ama një kohë janë refuzuar për konvencione muzikore ose nuk kanë qenë fituesi dhe nuk kanë bërë bumin e tyre. Domethënë, nuk e kanë nisur me në maj, po kanë nisur shumë ngadalë edhe duke rrëzuar madje. Kush janë këto 5 personazhe, do t'i zbulojmë pak më vonë. Do flasim edhe për Momentit, kemi shpallur në kërkim Echosmith, mbani mend Cool Kids, do ta shohim sot çfarë është bërë me bandën në fjalë. Tani, sa të ditëlindjes është Chloe Grace Moretz, 20 vjeç, vetëm shumë simpatike, aktore e famshme, tani më feston 20 vjetorin ditën e sotme. Mbyll javën me një festë dhe me një ditëlindje edhe aktoria tjetër Emma Roberts për 26 vjetorin e saj dhe kush nuk e mban mend dansa kudurën, domethënë, duhet të dalë jashtë urgjent. Të gjithë mbajmë dhe kemi kërcyer dhe kemi kënduar. Me vërtet Giulio është fan si do në marrë votallën i vënd në Greqia. Donë Marë feston ditëlindje sot. Ore, ka qenë në Shqipëri Donë Marë, apo e ka më kështu një flashback negativ? Duket se ka qenë në Shqipëri, e ka kënduar, e ka kërcyer, kam përshtypjen nuk ka qenë në sozi e këtij si kundër ndodh rëndom. Donë Marë feston 39 vjetor, kështu që sot meriton që të kërcejë në mënyrë të tmerrshme, kështu dansa kuduro për Donë Marë. Tani, këto ishin ditëlindjet gëzuar, kushdo që feston ditëlindjen sot, gjithë fanllëve përgjithsisht që po na shohin, edhe Kë nuk është Donë Marë, e njohë, unë jam billibër për vete, gjithsesi. Tani, festoni ditën e dashurisë, festoni muajin e dashurisë, si të doni ju, mjafton që të postoni një foto në Instagram, apo rrjetet tuaja sociale dhe hashtagu tjetë dashurie vërtet.
Unë e kam thënë, nëse ti nuk e tregon dashuri, nuk është dashuri. Ka dhe nga ato që s'duan të tregojnë lojën në ratin e tyre, ju lutem ato që e mbajnë sekret dashurin, mos u përsini në kështu historish. Po sto foto të dashurisë që ta bëjmë këtë Shën Valentin më të veçantë edhe më interesant, mos harrojnë që hashtagu do të jetë dashuri e vërtet. Megjithëse pas kam qejf të flas shumë, pritëm edhe një gjë të fundit dhe pastaj ikim te kënga. Përveç që duhet të postoni foton tuaj me dashurinë tuaj të vërtet, edhe hashtagun dashuri e vërtet ndër të tjera, duhet të na dërgoni në Facebook në Tv Albania historinë më të bukur të dashurisë që keni dëgjuar. Për atë që është realisht më e bukur, ne do të kemi një dhuratë, historinë do ta lexojmë këtu të martën që i bie 14 shkurti dhe do të japim edhe dhuratën për personin që ka shkruar historinë më të bukur të dashurisë, kështu që mos nguroni, por nxitoni për të shkruar në Tv Albania në Facebook. Kënga se vdiqa. Edhe Shawn Mendes që po dëgjojmë tani në sfond është pa diskutim ndër fenomenët e këtij viti, artist shumë i talentuar paçka se në moshë vogël, është nga ato që unë dhe Ina i kemi shumë qejf, domethënë përveç kësaj, rrugë edhe një gallat sot në FunDay, sot në regji, para se të bëshim gati, ne kishim vendosur këngën e Albert Sanaj Romantic, një version live i papare dhe po bënim një situatë disi më romantike. Në regji nuk na heci daj që s'kishim qirin, po whatever, i paramendonim këto. Personazhet që do sillim tani ndryshe e konvertuar në një top 5 janë 5 personazhe që janë ekstrem të famshëm ditën e sotme, kanë shumë klikime, janë shumë preferuar dhe koncerte, ama dikur ose janë refuzuar në një kompeticion muzikor ose nuk kanë qelluar të jenë në 5 apo në 3 apo në 2 apo edhe më i miri i këtij kompeticioni. Shohim tani për kë bëhet fjalë. E para në këtë top 5 është fenomeni i ditëve të fundit, siç është Enca për shembull, nëse kthehemi në kohën e mbajmë gjithë që këngëtarja seksi nuk u pranuan në talent show-n The Voice of Albania, ato kohë ishte vetëm 16 vjeç, por le të themi që kjo i ka qelluar mjaft mirë Enca se ka bërë të punoj edhe më shumë edhe më fort madje. Së dyti, nuk e di nëse e mbani mend, është Greta se edhe nuk dallohet në foto, këngëtarja e cila u bë e famshme asaj kohe me kush ka faj, por nuk është kualifikuar tek Ketët e së premtes, dhe kujtoj që ka qarë shumë atje, çanin gjithë përgjithsisht tek Ketët e së premtes. E treta është ëmbla e mira e bukur e Samantha, sot ndër këngëtarët më injtë momentit, po dikur të ethet Spikati ku doli që gjithashtu qante se nuk e merrnim duke se ka qenë me vogël se s'duhet sa i takon moshës. Vajti në netët live, po nuk ka qenë fituese apo në treshën më të mirë. Së katërti është Xhensila Myrtezaj, gjithashtu nuk ja doli të triumfojë në talent show në atë kohë më të famshme që ishin Ethet e së premtes. Tashmë ja ka dalë duke patur shumë hite në repertorin e saj, duke qenë ndër personazhet më të suksesshëm të viteve të sotme. Për ta mbyllur me Ronela Ajati, është ndër të paktat persona që kanë njohje shumë të madhe nga Star Academy. Unë nga Star Academy mbaj mend Ronelën, Semin dhe Valon Sheu. Ky i fundit ka fituar dhe Semin duket se ka fituar, nuk jam i sigurt. Edhe Lehajta pas ka qenë në Star Academy u bën goxha. Ka nisur kështu në Star Academy edhe Ronela, por nuk ka arritur të fitojë apo të marrë një çmim principal dhe kryesor kështu, duke arritur sot fitoi zemrat e shumë nga publiku. Kjo është një mesazh, jo gjithmonë duhet ta nisësh domethënë me gol. Në muzikë niset edhe këto shkallët hapa sa më të vogla ti bësh më sigurt ajo kjo është më se e sigurt për të qenë pastaj pjesë e Hall of Fame, sikundër sot edhe kënga. Just to be near you, babe. Do gjithka këtu në FunDay, sa herë që ne marrim një ndër sportet e fresh line edhe vendosim ose këtu ose atje, në varësi të pozicionit, vjen kjo era e këndshme. Për shembull, tani është gjithë herë çokoladate në studio, kur marrim atë sport me lërështryte ndodh dhe kundërta, domethënë ka herë lërështryte etj, kështu që nëse nuk ja bëni dhuratë dikujt të sport të merrni dhe vendosni në shtëpi, do bash pija një aromë fantastike. Janë produktet me vërtet shumë interesante. Ne dje soll në një video që mund ta shohim edhe sot, për shembull, mënyra si krijohen, janë produkte super cool që ju mund t'i bëni dhuratë për të Shën Valentin, keni sporta me shije dhe të natyrave shumë të ndryshme, kështu që nëse nuk ja bëni dhuratë të dashur mund ta bëni për vete. Ma besoni që edhe kjo tingëllon dhe është shumë e këndshme, kështu që nxitoni për vërtuajën dhuratën e këtij Shën Valentini që ta festoni më bukur dhe më këndshëm 14 shkurtin. Okej, mua më kombinoj edhe me fundin kjo sport, kështu që mund ta marr të bëj si kësaj rrugës, besoj. Do ishte interesante për ndonjë foto. Nëse ju do të shkoni të kërkoni dhuratat në fresh line, ne do të kërkojmë pak Echosmith tani më. Flasim për një band që gjithë e kemi njohur dhe dashur me atë super hitin Cool Kids në fokus. Tani, grupi i njohur amerikan e nisën karrierën 2009. Nuk e di, kemi ndonjë foto, ndonjë gjë ne për ta serviruar këtu. Okej, faleminderit. Karrierën e tyre e ka nisur në 2009-ën
Ama kulmin e patën në 2014 me superhitin Cool Kids, i cili është një ndër këngët më të transmetuara radiofonike. Ka nisur kështu duke bërë covera për banda të njohur si Mumford & Sons apo The Smiths apo The Killers e shumë të tjerë. Në 2014 sollën dhe albumin e tyre të parë, pjesë të tregut muzikor, Talking Dreams, që për ati viti nuk kanë sjellë më asnjë prodhim të kësaj natyre dhe është tepër e çuditshme të mendosh që personazhe që nisin mjaft mirë dhe bëjnë superhite, pastaj zhduken dhe një zot i di se çfarë ka ndodhur. Për sa i përket vitit 2016, një ndër pjesëtarët e grupit është larguar dhe kanë anoncuar këtu që grupi vazhdon të jetë si trio edhe shumë shpejt do të sjellin edhe produksione të reja, kështu ne jemi në pritje dhe mezi presim të shohim tani mos një treshe fantastike me këngë cool, si kundër ka qenë edhe Cool Kids që ne sjellim tani. Kjo ishte ajo kënga e preferuar sa në kontrol. Dita jam unë nis FunDay duke thënë I'm not in love me një këngë, pastaj dal me këtë You make me be romantic etj etj, një zot të dis. Edhe unë misha spesh kam si koha. As diell as shi. Si. Rëndësi ka gjithë secili në përbërjen e tij komplekse të çuditshme, të jetë mirë me veten rehat dhe të dhurojë dashuri dhe të bëhet pjesë e jona në rrjetet sociale, se kjo është shumë e rëndësishme. Megjithëse kemi një këngë romantike, për shembull kjo kënga e Stanaj që është shumë i talentuar, ju inspiron për të shkruar një histori dashurie, për të treguar historinë tuaj të dashurisë, një histori që keni dëgjuar, historinë e prindërive, historinë e gjyshëve, historinë më të bukur të dashurisë që keni dëgjuar ndonjëherë, shkruajeni në mënyrë më të thjeshtë të mundshme dhe niseni në Facebookin të Albania, po presim historitë tuaja të dashurisë, më të bukur do ta lexojmë në 14 shkurt këtu në FunDay dhe do të ketë një dhuratë për atë që ka shkruar historinë më të bukur të dashurisë. Okej, të ulem pakun tani që të lexojmë edhe komentet që keni bërë, më duket se e dini që memorien e kam me faza shumë të shkurtra, më duket se sot po flisnim për bashkëpunimin ideal midis artistëve shqiptar, kush do të ishte, që t'ju japim dhe një ide kështu këtyre personazheve. Dritë jeta që ne kemi shumë zemre që komenton gjithmonë, thotë për mua, do ishte super të shikoja një bashkëpunim Kidën dhe Majkun. Jurgen Murataj, filloj prapë ky tableti me këto. Jurgen Murataj, thotë bashkëpunimi perfekt sipas mendimit tim është Noizi dhe Arilena. Hoxha Isa thotë sa për temën, mendoj se këtu në Shqipëri bashkëpunimet janë falso dhe nuk u pëlqejnë as pak. Shumë pozitive. Unë të doja më saktë Selena me Justin Bieber që të lidhe njerëzit të rregullojnë gjërat me styre, thotë. Mendoj se një ditë po ulitën bashkë Selena me Justin do të bëhet nami ande, apo e kam gabim. Nuk mos e gjumi natë për Selenën, dhe mos e prit për sa kohë Selena është rehat me veten dhe ne jemi rehat me njëri tjetrin. Ida thotë bashkëpunimi ideal mendoj se do ishte Noizi dhe Gjensila, Noizi dhe Dafina thotë Destemonda. Hedli thotë Haj Fatma, bashkëpunimi ideal do ishte midis Beberexhës dhe Dua Lipës. Kjo është më vërtet shumë interesante. Noizi dhe Capital T thot Keda, Unikatil dhe Doza MC, Dua Lipa, Beberexha dhe Rita Ora thot Gjuli. Ta marrin dhe Stanaj me vete. Noizi, Stresi, Ghetto, MMV, Geasy, Ghetto ka 10 emra e di. Flori dhe Vedata Demi thon Barlindi. Alban Skëndera dhe Gjensila Mirtezaj thot Dini Sulejmanasi. Albani do jetë në bashkëpunim, po do jetë në bashkëpunim me Darko Dimitrov, domethënë që është shkruar shumë për këtë fundit se janë dy emra me vërtet big në muzikë dhe kush e di çfarë kryevepre do të bëjnë. Meqenëse jemi tek bashkëpunimet të këngët, mos harroni që pak më vonë do dëgjojmë 10 këngët më të mira shqiptare, kështu nga vendi 10 tek vendi i parë, qëndroni me ne për të zbuluar chartin muzikor të kësaj jave Like Shqip Top 10. Tani ikim tek një tjetër këngë. Humbi skaleta. Kjo është pjesa ku bëj panik, prit duhet gjej mesazhin për shkruar Albi në WhatsApp, Albi Bukurosh, ja pas kam shënuar Albi Bukurosh. Edhe flasim këtu për një in report në sakt që është zhvilluar këtu në Tiranë. Ju e dini tani më që Albi vrapon pas çdo eventi të këndshëm që bëhet vërdall dhe e keni aty si çun Bukurosh që e kemi këtu në televizion dhe që shkon, si kaluat, ç'a bëhet etj. Të radhës ka qenë një bandë muzikore që janë pjesë e tregut prej gati 20 vitesh, po flasim për dyshën e famshme midis Ghetto dhe Agon Amiga. Çuna dishin në Tiranë fundjavën e kaluar dhe raste të tilla Albi nuk i humbet asnjëherë, se ka shkuar Albi për veten, domethënë. Imagjinoni. Ndiqni në in reporti për të zbuluar më tepër. Unë kam lexuar çdo gjë që më kishte shkruar Albi në mesazh. Gjithsesi është me të vërtetë një report shumë i këndshëm ku bëhet fjalë për dy personazhe muzikës që janë shumë të klikuar, shumë preferuar dhe në çdo klub që ato shkojnë është definitivisht full. A ka qenë full dhe këtë fundjavë zbulojmë tani. Gets me high, motivation gets me craving every
Ata janë dy nga reperat më të suksesshëm të Kosovës, të Shqipërisë, por edhe jashtë kufive ku ka shqiptar. Janë dy babastarsa të vërtet. E kam fjalën për Agon Amigën dhe Ghettoar Selimin. Të ftuarit special të kësaj mbrëmje në Arena Club, që do të ndiqni përmes këtij një reporti me mua Albin. Shijojeni. Unë rrim pallat, hejtera nuk riën huda. Librit e me bit, drëve me bas, nuk jom ka të shoh, po të shoh për mas. Unë jom kongjit, nuk jom veshtash, nëse je dhez, rezi kalash. Se një par vet, hit për si vjet, bashkur se pret, qatë ty kërset. Miqtin TV-s sheshin, unë jam këtu afër me Agon Amigën. Ai është një reper nga Kosova, ju të gjithë e njihni, ka më tepër se 20 vite eksperiencë që bën muzikë. Agon, mirë se erdhe në Tiranë, mirë se të gjej. Mirë se gjej, faleminderit për ftesën. Agon, tani të pyes pak se ti sa ke publiku këngën e re para një dite të premten e nxore, s'ka faj. Po, videoklipin edhe këngën e re ku më nxjerrën tajtën faktikisht. Edhe për fillim është pëlqyer mjaft mirë nga publiku. Edhe shpresoj që vazhdoj edhe më tutje. Unë di, po dhe ata që e kanë ndjekur në YouTube e dinë që teksti është i joti, që do të thotë i ke shkruar vetë fjalët, tani ajo s'ka faj. Si ta kuptojmë ne, s'ka faj se s'ka bën në gjë të keqe, apo s'ka faj se kemi mësuar ne keq ashtu? Unë thash sa po e mora vesh nga ju, unë e kum pasur për një qëllim që nuk ka pas faj, jo për ndaj gjatë tjetër. Edhe qashtu që e kum ni, e kum shkruaj tekstin, ka marrë, i kum përkushtu ma shumë kohë kësaj këngë edhe teksti. Edhe ma mërmena që çdo kush mundet me gjetë sa do pak veten atë. Në fakt, ky është projekti i parë i joti për 2017, që do të thotë na presin edhe shumë projekte tjera përgjatë vitit? Po, kjo është projekti jam i parë. I kam edhe pasa 6 demo që i kam përfundume. Edhe për fillim s'kisha me cekë diçka, po shumë shpejt me rana 2 muaj ose 3 muaj kam lëshu edhe një single vetë që është një natyrë ndryshe prej kësaj që kanë dëgjuar sot. Agon, përgjatë muajit dhjetor, që viti që lan pas, u bë buj nëpër media, portalet gjitha po shkruanin pse Agoni, mos Agoni po largohet nga babastarësat. Dhe gjitha kjo ndodhi sepse ti kishe heq atë babastars labelin nga Instagrami. Aty ka qenën me faktikisht unë e kam edhe një djalë tjetër që merret me këto fanpage-at e mia, me Instagramat e me këto sene, edhe u bo një keq kuptim edhe mediat me zis kam prit me bo një lajm të tillë, kështu që s'ka pas as një deklarat as për me, as për menaxherit babastars, as kur gjë, kështu që do me tonë s'ka kur gjë të asaj. Ka probleme, si që tha dhe Skivi më përpara, familja vazhdon të jetë e konsolidume. Po, unë isha një javë në kalu me Skivin bashkë në Zvicër në Lozan për koncert, edhe gjithçka në rregull. Tani, Agon të pyes pak se edhe fansat u intereson shumë të dinë. Agoni si ka qenë këto kohë përveç muzikës, ka pas një projekt tjetër, qoftë nga jeta personale, në ndryshim, 2017 si e ka gjetë? 2017, jo, okej, 2017 ma shumë punë, ma shumë angazhim rreth vetës, personale, single hala, edhe shpresoj vesh... Shefi gocave të ashtu. Po, ja, kam qenë, pra. Edhe vetëm e punë, ma shumë punë. Agon, ke 20 vite që bën muzikë, që me tingulli trend, super hite, super muzikë. Ke menduar ndonjëherë ta lesh, ta ndërpresësh këtu? Se ku mendu akoma këtë gjest, ku mendu që kam që kam i dhënë publikut, njerëzve kam që kam i dhënë për eksperiencës, për provojës, për sana që i kum kalu edhe të mira dhe të këqija, që që unë kam që mi të tregu, hala. Tani, me që ne këtu jemi sonte me një klub, të arena. Përballja me publikun, për ju tashmë është bërë lehtë sepse keni vite që performoni nëpër klube.
Më thuaj eksperiencën tënde më të bukur që ke pas me një klub, qoftë Shqipëri, Kosovë apo dhe jashtë kufive. Si di, nuk ka dallim, dhe me thonë, se cila performancë për tjetërës, mundet me qenë klubi me më shumë njerëz, ose një klub që ka më pak kapacitet. Po gjithmonë ndjenja kur del para publikut është një përgjegjësi shumë e madhe, që ata kanë ardhur për ty edhe ti dush normal me të jep atë mirën. Ne na bëhet qefi, turojmë shumë suksese, turojmë edhe një performancë sa më të mbarë sonte bashkë me Ghettoarin. Ti bësh shumë të falat, pavarësisht do ta kemi në xhirim në fakt. Shumë suksese dhe shumë faleminderit për intervistën. Okej, kjo është pjesa ku realisht duhet rehatojmë se kemi shumë punë për të bërë. Tani, kemi bërë një plan për fundjavës se nuk ju pyeta, se me sa diun dhe jetë kohë e mirë. Unë e kam një mendje, një gjysmë mendje si thoni kështu. Kur gjysha ime thonë gjithmonë, kam një gjysmë mendje, po s'kam fare, po planifikoj të shkoj një vend me borë, kam shumë qejf të shkoj një vend me borë ku të bie dielli. Ku ka shik këtu dhe shtot unë ankohem, domethënë seriozisht mua nuk kuptohet teoria jetës, absolutisht fare. Po gjithë që doni të qëndroni në shtëpi, se fillova të ha dhe fjalët tani dhe kjo nuk është gjë e mirë. Me familje, me njerëz që ju doni, të dhuroni dhe të bëni dashuri mbrapsht. Ne u rregullojmë akoma më shumë fundjavë me gjërat e bukura që sjellim të premten, të shtunën dhe të dielën në Tv Albania që t'jeni in for life mbi të gjitha. Tani së pari, mos harroni që sot sapo të mbaroj FunDay në 17:00 keni Greenhouse, një serial që besa kam parë në rrjetet sociale, me vërtet ka krijuar fansat dhe target grupin e saj. Krip dhe Piper do të vinë 18 për ta mbyllur javën me ushqim të mirë nga Alfio dhe Indriti. Do zbuloj një tjetër recetë çuna thon sot në 18:00 në 6:30, ndryshe 18:30 është Iliria i cili ju mirëpret në kutinë e lajmeve në e-news për t'ju informuar gjithçka e çfarë ndodh. Do të përshëndetemi edhe me dy simpatikët e televizionit, Rudi dhe Mateo me trejat për ta mbyllur javën me batutat, me lajme dhe me ironinë e tyre therse me trejat këtu në orën 7 të darkës ose 19:00. Çfarë sjell një orë më vonë, në orën 8 do të shohim një dokumentar, zoomin i cili është fokusuar, xhiruar i gjithë në lagunën e Karavastas. Sinemania pastaj vjen në orën 9 të darkës me një tjetër film për ta mbyllur javën mjaft bukur. Sikundër e kemi thënë, shtunat e dela paradisë janë ose për të fjetur gjumë ose në rast se zgjohen për të parë filma vizatimor. Këtë e sjellë mjaft mirë si paraditën e së shtunës, ashtu edhe të së dielës në Tv Albania. Keni Tekun me Ariolën, keni Sarën dhe Kelvin me Gossip TV, keni filmat e mundshëm që keni humbur nga e hëna të premte, do të mund t'i shikoni, të kënaqeni si gjatë të shtunës, ashtu dhe gjatë të dielës. Çfarë doni më? Edhe një këngë tani. Every day when I wake up trying to read my fortune in the bottom of my coffee cup. But it seems Siktoj, një thënë që duhet t'i fshehem, është nevojë ta fshem, tani jemi shumë okej. Nisim kështu like Shqip Top 10 chartin muzikor të javës, dhe këngët më të mira, më të suksesshme, edhe më të votuar të kësaj jave. Faleminderit shumë gjithë fanlover njerëz që nuk kanë nguruar, nuk kanë përtuar për të vajtur për të vizituar sajtin tonë Tv Albania. Aty keni edhe një seksion të veçantë dedikuar normalisht votave tuaja apo këngëve tuaja të preferuara shqiptare, tv.al/top10 quajtur, ndryshe ku edhe keni votuar për këngët tuaja të preferuar dhe ne kemi ndërtuar një top 10 tani më. Nisim kështu me vendin e 10. Mos harroni që këtë playlist ne do ta dëgjojmë së bashku edhe të dielën në 10 të mëngjesit në In Radio 105.7. Në vendin e 10 për këtë javë vjen ai. I bukuri. E gatrova me dikë tjetër, po se ky i bukur është shumë i bukur, definitivisht, edhe është ai i cili për këtë javë ka qenë i zgjedhur për të përshëndetur fansat e FunDay. Është Gent Fatali, prej 2 vitesh nëse nuk gaboj pjesë aktive tregut muzikor shqiptar dhe shumë i pëlqyer dhe shumë i talentuar në të tjera. Ka bërë një këngë që po bën namin aktualisht me Echosmith, një këngë që gjithsesi ja dedikon Exit. Ca me inat, ca me dashuri, po kjo është çështje tjetër pastaj. Gjithmonë që ditën e parë që është lançuar ka qenë pjesë e Like Shqip Top 10, Genti po punon për një tjetër produksion duke theksuar që sot fundi ka patur realisht shumë suksesshëm. Ama nuk ka ndodhur gjëja pozitive për vetë faktin se në filluar javës kaluar Genti ka rënë me 4 pozicione, një këngë dedikuar Exit hap Like Shqip Top 10 tani. Bëjt pak që ta bëjmë kështu si sa bukur. Hajde pak kështu pa mendje. Tani, jemi në vendin e 8 në fakt. Dini çfarë ndodh në Shqipëri apo në treg? E dini, normalisht e dini, gjithë e dim.
Ne kemi shumë pak banda muzikore, po mendoj banda të mirë fillta. Ndodh që krijohet një bandë, të bëjë një këngë shumë të suksesshme, edhe për 1001 arsye të ndryshme, banda nuk funksionon më dhe nuk mund qëndron më e tillë. Vlen teksohet që banda e vetme shqiptare që vazhdon të jetë e tillë me target grupin e saj, me koncerte dhe aktiv ndërtimi është grupi Lynx. Unë disem të gjimnazit tim disem për grupin Lynx, është e vërteta dhe ka ekstrem fansa dhe sidomos gosa që vdesin për çunat. Rikthehen më saktë, është një new entry në Like Shqip Top 10, kënga e tyre më e fundit, bëhet pjesë e kësaj liste muzikore, gjithmonë sipas votave tuaja në info.com/top 10. Ne do t'i sillim çunat e grupit Lynx. Ne kemi dëgjuar këngën dhe gjatë kësaj jave në FunDay, po shkojmë dhe ridëgjojmë në vendin e 9 për këtë javë. Shohim. Kemi dëgjuar kështu vendin e 10 edhe vendin e 9 në Like Shqip Top 10, gati tani më për dëgjuar këngën e 8 si më e suksesshme e kësaj jave, ndryshe më e preferuara, më e votuara etj. Do të vinë në vendin e 8 jo një, po dy vajza shumë të bukura dhe shumë të dashura për ju. Që ditën e parë që është lançuar kënga ka qenë gjithmonë pjesë e Like Shqip Top 10, kjo më bën mua pak me mese në rastin konkret, se nuk kam më çfarë them, si kam konsumuar definitivisht gjithë komentet e mundshme që mund të kisha për këngën dhe bashkëpunimin e parë, shumë suksesi midis Kida edhe Geasy. Të dyja shumë të dashur publikun shqiptar. Me U Baby, vajzat preferuar javës kaluar kanë rënë me 3 pozicione, kështu që për këtë javë ja vlen të shijojmë dhe të dëgjojmë në vendin e 8. Bravo çuna, bravo. Se e kam kusht, e kam detyrim që kur të bëhet kjo mbivendosja e kamerave ne duhet bëjmë dorë të shitje. Mbaroj, kaq ishte, bravo. Realisht mua më pëlqen ajo, pavarësisht se unë nuk dukem fare. Them drejtën tani më shumë pëlqen ato parakalimet. Se dukem më shumë, po kjo s'do thotë që duhet ta bësh tani, jo. Mjafton se e kemi bërë 3 herë sot edhe mua në shtëpi më shajnë kur bëj këto parakalimet, se thotë nuk je dha që gjatë sa të bësh parakalim. Kështu që do të kalojmë tani tek vendi i 7 apo i 8? I 7 duket se jemi në vendin e 7. Për këtë javë është një ndër vjet më të preferuar të showbizit, më simpatik, bën namin me like apo me komente në Instagram, bën namin me koncerte, me gjithçka tjetër. Konkretisht është Letri Vulaj. Është Letri Vulaj që ka bërë pushtime në gjithë vendet e nxehta të botës. Me mamin dhe me babin ka qenë se mos ndoshta dyshoni se me kë kaloi në Meksike dhe ku dëgjon çfarë vende të tjera ekzotike. Produksioni më i fundit i tij ka qenë pak me nota dimri dhe të ftohta. A jena mirë, më rëndësi është që është mirë dhe në Like Shqip Top 10 se është ngritur me 3 pozicione kështu sa i takon javës së mëhershme. Do ta sillim tani Ledrin me A jena mirë, vendi 7. Duke bërë sësia. E bëra e pak më herët, po s'ka problem nga trojësia këngën e vet. Në vendin e 6 jemi tani do sillim një tjetër produksion që këtu do të ndalojmë pak tek baladat, me që si jemi afër festës së dashurisë dhe këto që janë single do të dëgjojmë. Do të dëgjojmë balada. Majko, nuk e di si e beson vallë ky djalë këtë Shën Valentin. Duke dëgjuar fund apo do sillim në një këngë disi më interesante. Në fakt, lexova më herë që Majko po pritet që të vinë bashkëpunim me Onat, një tjetër antar dhe pjesëtar i Baba Stars, dhe ky fund shumë i dashur, shumë i talentuar në të tjera. Tani, produksioni më i fundit i Maj ka qenë fund dhe nuk kam asgjë për të thënë për këtë këngë se i kam thënë të gjitha. Bëhet sërish pjesë e Like Shqip Top 10. Në fakt, nuk është se kam mbetur ndonjëherë pa bërë pjesë e kësaj top liste, sepse votat tuaja janë shumë dhe sa i takon këtij produksioni. Ama referuar javës kaluar, Mike ka rënë me plot 3 pozicione. Ne dëgjojmë për këtë javë të pozicionuar si vendi i 6. Okej, vetëm ta ulni pak se zgjohet komshiu në shumë lart muzika këtu të drejtën. Aq sa un po bërtas, gjë që ndodh shumë rrallë. Po ta mendosh mirë. Jemi zyrtarisht në 5 këngët më të mira të Like Shqip Top 10 dhe kjo praktikisht i bie të jetë zona ngadalë, nxehtë të tjerë. Se më trombe, a shumë sa lëvizë. Gjithsesi, ka fajt muzika se ku na vendosur nga këto këngët kështu për të çmendur, ne dalim disi jashtë kushtia dhe jashtë kontrollit. Tani, jemi në 5 këngët më të mira, në 5 këngët më të mira ku ju duhet votoni, gjithmonë më shumë këngët duhet preferuar shqiptar, pritëm ka thënë se më mirë rrin flokët kështu. Jo të veshit e kam qik madhe dhe i kamufloj me flokët. Votoni në intv.com/top 10 për këngën tuaj të preferuar shqiptare. Mos harroni që listën e 10 këngëve më të mira ne do ta ridëgjojmë së bashku të dielën në 10 mëngjesit në In Radio
105.7 që mos nguroni të bëni pjesë jona edhe atje në këto frekuencë më mirë, edhe me që si jemi po flasim kështu, për vetë ndër të tjera, ju në Facebook, në Tv Albania mund të shkoni dhe të shkruani historinë tuaj të dashurisë ose historinë më të bukur të dashurisë që keni dëgjuar ndonjëherë, qoftë juaja, qoftë shoqes, e shokut, e mamit, e babit, e gjyshit, e gjyshes, shkruani në mënyrën më të thjeshtë të mundshme historinë më të bukur të dashurisë që keni dëgjuar ndonjëherë. Na e nisni në inboxin tonë në Facebook Tv Albania, edhe të martën që vjen do lexojmë historinë më të bukur dhe për të kemi edhe një dhuratë nga Geasy Makeup Milano, mos harroni këtë të fundit. Tani do të dëgjojmë kështu pa humbur kohë vendin e 5 të kësaj jave që është një artist i ri në tregun muzikor shqiptar, është Adi Çuni, ka vënë projekt solo tani më famuar titulli dhe është ngjitur me 3 pozicione nga java e kaluar. Vendi 5, të shohim bashkë. Okej, jemi tani më tek vendi 4 i Lek Shqip Top 10 dhe në vendin e 4 për këtë javë në 10 këngët më të mira shqiptare të kësaj jave, ne do të bëhemi gati për të dëgjuar. Kam idenë më shumë se për dëgjuar dhe për të kërcyer madje në maksimum produksionin më të fundit të Kapital T. Është një ndër personazhet më të pëlqyer në tregun muzikor shqiptar, po edhe në ato të mediave të zhurmës roz, sepse gjithmonë tregon shumë pak për jetën e tij personale, ama është gjithmonë shumë, domethënë ka gjithmonë tërheqje mediatike ndaj këtij të fundit. Po flas për Kapital T që ne kemi edhe shumë xhan këtu si staf. Së fundi ka ardhur me një këngë relativisht shumë ritmike edhe këngë e cila javën e kaluar ka qenë e para në Lek Shqip Top 10. Për këtë javë ka rënë goxha madje se vjen në vendin e 4. Është një bashkëpunim me 2 emra të njohur ndërkombëtarisht, siç është Makro apo DJ Nika. Kënga tani ato titullin tek Sirati kërkoj shumë falje Kapitalit, nuk e them dot se ka pak të komplikuar si titull. Ne do ta sillim tani në vendin e 4 duke rënë këtu 3 pozicione nga java e kaluar. Dëgjojmë edhe e kërcejmë bashkë. Okej, vazhdoj ta them, muzika është shumë e lartë. Po është pafund e lartë dhe duket si kur rritet temperaturat kur dëgjojmë kështu kaq shumë muzikë dhe muzikë lartë realisht. Jemi në 3 këngët më të mira të kësaj jave, dal po i vjen fundi edhe Like Shqip Top 10 të kësaj jave edhe FunDay gjithashtu. Tani është më mirë muzika, po. Hajt ngriheni pak. Më mirë, tani është më mirë. E kuptoj që Shirihana se mendova se po këndoja unë. Kur po e dëgjoja në fillim. Tani, në vendin e 3 kemi dhuratadora edhe DJ Geek me Ejo. Tani, di që dhurata po bëhet gati për një tjetër produksion, domethënë kjo vajzë nuk di të pushoj, di që është non-stop edhe nëpër koncerte. Ka qenë edhe gjithmonë pjesë e Like Shqip Top 10 me përjashtim të javës kaluar. Javën e kaluar nuk ka qenë fare në asnjë pozicion. Si duket fansat e dhuratës u mobilizuan, e morën më seriozisht çështjen, shkuan në intv.com/top 10 edhe votuan këngën e tyre të preferuar që rezultoi të jetë kjo. Rikthehet në Like Shqip Top 10 dhe madje në votin e 3 dhurata me Ejo. E shohim bashkë. Edhe në vendin e 2 ne kemi një këngë të re, një new entry, si mund e quajmë ndryshe. Po dëgjojmë kështu për gjithë ato që tani e ndezën televizorin, ekranin. Po dëgjojmë Like Shqip Top 10, ndryshe lista e 10 këngëve më të mira shqiptare. Sa vetëm gabim keni bërë që ndezët shkuat në Intv tani që ne jemi drejt fundit, ka shumë gjëra të bukura në pjesën e mbetur të ditës. Eksakt në vendin e 2 qëndron Enca, që është normalisht ndër fenomenet muzikore të ditëve të fundit, ka firmosur një kontratë të ndryshme sa i takon muzikës, është non-stop provokative rrjetet sociale, është bërë verified dhe në Snapchat tani më dhe produksioni i saj më i fundit është po kaq seksi apo sensual dyshe me skena goxha të nxehta në videoklip. Love on My Body ky është titulli. Prej shumë kohësh ka lançuar teaser non-stop në rrjetet e saj sociale duke lajmëruar, ngacmuar kështu dhe fansët e saj. Kënga është pritur mjaft mirë. Për herë të parë ka qenë ekskluzive këtu në Tv Albania javën e parë të lançimit. Për herë të parë bëhet pjesë e Like Shqip Top 10 dhe është në vendin e 2. Ne do ta dëgjojmë tani së bashku. Jemi në vendin e parë tani, më do zbulojmë kështu vendin e parë këngën më të mirë të kësaj jave, më të votuar në etj, më të pëlqyer, më të luajtur si në radio ashtu edhe në TV. Tani përpara se të zbulojmë kush kanë triumfuar, se janë 2, nuk është 1, janë 2 që unë i dua shumë. Do të bëjmë një parakalim kështu në 9 këngët që u bën pjesë të Like Shqip Top 10 për këtë javë, për të duhet ulem se bëhem lëmsh. Gent me X ishte në vendin e 10 për këtë javë. Grupi Links ishin në vendin e 9 me këngën e tyre sot. Kidat e Gjesila kishin rënë me
3 pozicione tani më erdhe në vendin e 8, vendi i 7 ishte për Ledri me A jena mirë, në vendin e 6 Mike me Fund, në vendin e 5 Ardi Shuni pa mu, Capital Team Makro DJ Nika në vendin e 4, vendi i 3 ishte i gjithi për Durata Dora me Ejo dhe vendi i 2 ishte për këngën më të re të Encios Love on My Body. Në vendin e parë gjithashtu vjen një këngë e cila është lançuar ditët e fundit dhe është për herë të parë pjesë e Like Shqip Top 10. Milioni që kishte shumë vota për dyshen më të mirë të showbizit shqiptar që unë i dua shumë për te kamerave për Bland Deri. Përshëndesim dhe Marion i cili është ai që hedh tingujt e këngëve, është gjithmonë këtu kur ne kemi të ftuar çunat. Për të që Bland Deri shumë shpejt i kemi edhe në FunDay. Kënga e tyre më e fundit mban titullin Suzi. Interesante si për nga tematika ashtu edhe për nga videoklipi çunat kanë sjell këngë shumë ritmike dhe e kërcyer. Për herë të parë pjesë e Like Shqip Top 10 dhe është në vendin e parë. Dëgjojmë bashkë. So I wanna say, yeah, just say, baby, I can take my time. We don't ever have to fight. Jemi në fund të FunDay edhe për këtë ditë, edhe për këtë javë. E me këtë punën kështu si nostalgjike që na keni vënë, jam gati të më marr malli të shtunën dhe të tjerë. Po ne do të ritakojmë të hënën. E rëndësishme është që jemi non-stop me njëri tjetrin në rrjetet sociale, se mos harroni këtë, jemi në Facebook, jemi në Instagram, jemi në Twitter, jemi në kanalin tonë YouTube dhe në website-in indv.al. Tani në Facebook sot po flisim për kush mendoj do të ishte bashkëpunimi ideal midis artistëve shqiptar që duhet patjetër të bëjnë një këngë me njëri tjetrin. Nuk e kam për këto që se shohin dot as në foto njëri tjetrin, po këto që kanë një marrëdhënie paksa më njerëzore. Përpara se të lexoj komentet në Facebook dua t'ju them dhe diçka të fundit. Mos harroni, kjo është fundjava ku keni kohën dhe afatin e fundit për të shkruar historinë tuaj të dashurisë. Është gjëja më e thjeshtë në botë të shkruash për gjëra të bukura edhe për gjëra që janë të përmbushura plot me dashuri. Ne do të festojmë 14 shkurtin së bashku këtu në FunDay të martën që vjen. Do të jetë me të vërtetë shumë interesant, si puntat mos e humbisni. Do të kemi një çmim për ju. Kështu që mjafton të marrësh dhe të shkruash në mënyrë më të thjeshtë të mundshme historinë më të bukur të dashurisë që ti ke dëgjuar. Kështu që shkruaj historinë tënde, historinë që ke dëgjuar vërdall tek një shoqe, në shkollë, në punë, historinë e prindërve, historinë e gjyshëve, çfarëdo lloj historie që ju tingëllon si më e bukur e dashurisë që keni dëgjuar ndonjëherë. Mjafton ta shkruani në mënyrë më të thjeshtë mundshme. Niseni në inboxin tonë në Tv Albania në Facebook, do të thonë na shkruani në Facebook historinë e dashurisë dhe të martën ne do të lexojmë atë më të bukur, për cilën do të ketë dhe një dhuratë, një paket nga Geasy Makeup Milano, që mos harroni të shkruani historinë tuaj të dashurisë. Tani, gjithashtu, në festën e dashurisë festojmë ndryshe, ju e dini tani më, mos zgjidhni të bëni edhe foton me njeriu tuaj të zemrës në të tjera për treguar dashurinë e vërtetë, dashurinë e filmave dhe të prallave, dhe hashtagu për këtë festë duhet të jetë normalisht dashuri e vërtetë ndër të tjera. Nuk di fare kush është numri që po merr në telefon, por do të përgjigjem pastaj. Tani, lexojmë pak komentet tuaja sa ju takon bashkëpunimit ideal. Dini thot Alban Skënderë dhe Gjensila Myrtezaj, Rustem Ruçi thot Noizi dhe Ledri, Suela thot Mike dhe Ledri Vula, Kevi thot Zemrush Hello, s'ka ndonjë preferencë. Aureli thot Lyri Kalson dhe Unika Til do ishte bom fare. Butriti me Gjensila thot Shkurta Morina. Marsita thot Dua Lipa dhe Rita Ora, Megi thot Bebe Regja dhe Rita Ora, Baba Stash, Ledri Gjiko dhe On Record thot Arla, sa shumë, nuk ka lënë njeri pa përmendur. Okej, këto ishin komente që ju kishit bërë në Facebook në Tv Albania, ne ju falenderojmë shumë që bëheni gjithmonë pjesë e jona. Kaloni sa më bukur këtë fundjavë, takojmë të hënë, dhuroni sa më shumë dashuri. Mirupafshim. Baby, I can take my time. We don't ever have boom, boom, boom.